Tatvatrat e zjarrit që ditën e dhjesme përfshin disa zona në mbar vendin janë shuar aktualisht nuk ka asë një vatër aktive pavarësisht temperaturave të larta. Fshati kras në bashkin e krujës ishte njëndër zonat më të prekura nga zjarët. Situata është duke u monitoruar nga forcat zjarëfikëse të bashkisë këti qytetit ndërko që popunohet për shuarjen përfundimtare të flagve edhe në vend grumbullimin e mbetjeve urbane në Elbasan. Të gjitha strukturat e mbrojtjet civile në nivel qëndror dhe vendor vazhdojnë të mbete në gatishmëri të plot. Lajmin e bërit të ditur Ministri Peleshi në një komunikim në rjetet sociale.